një invazion vajzash në kategorinë e Albanit. Çfarë do të ndodh tani? Kë do të shpëtojmë në këtë moment? Rikthehet në natën e ardhshme. Shkëlqesa! Pesë konkurrentë kanë mbetur në skenë. Pandi me dy konkurrentë, Rezartin dhe Inën. Soni dhe Sardi. Tuna dhe Gjina. Albani dhe Foxy Ladies. Shpëton tani nga ky moment i tëmërshëm. Gjina! Tuna largohet e qetë dhe i bashkohet vajzave të saj, 5 vajzat e kategorisë të Tunës. Shpëtuan. Do të shohim tani se cili prej të katërtve do të largohet qet në prapasken duke ndryuar për natën e ardhshme. Edhe njëherë shohim portretet e tyre. Do të largohet Ina apo Rezarti? Do të largohet i qet Sardi apo Foxy Ladies? Shpëton Sardi. Largohet e qetë Soni. Një lutëm të afrojmë në qëndër. Të gëzuar në publik për Sardin, Pandi në rrezik ka dy konkurrentë, Rezartin dhe Inën. Albani ka Foxy Ladies. Më duhet në këtë moment të shpall konkurrentin me më pak pik dhe me më pak vota në mbrëmjen e sotme, që pa mundësinë e showdownit largohet nga gara. E di që nuk është një moment shumë i këndshëm as për mua dhe as për ju. Unë kam një vendim dhe më duhet të ndaj tani me publikun. Publiku në klasifikimin e votave të tij rendit si më pak të votuar Rezartin. Duart Rogitet Rezarti. Për të cilin ëndra e X-faktorit zgjati as shumë as pak, zgjati ai sa duhet. Ti je këtu si një ndër 18 më të talentuarit e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë. Mendoj që është një arritje i vetmi përfaqësues i Elbasanit. Ke urimet më të mira, le të shohim së bashku momentet e tua më të bukura në X-faktor, Rezart. Can you save me from this, cause it's not my time. I'm not good, there's a fear with me. It's not sure there was good near the end of me. Everything I know. Unë mendoj që duhet të them po. This is the sign to be more than a name. A face in the crowd, I know this is the time. This is the time of my life. The time of my life. The time of my life. Rezart, dy fjali për para se të largohesh, se do rikthesh për sërin X-faktor si i ftuar. Okay. Atëherë, përshëndes gjithë stafin e X-faktor. Ka qenë për mu një ëndër që të vija edhe arrita. Më vjen keq që unë dola këtu. Unë kam bërë të lumtur familjen time rreth parë, edhe për ato jam krenar. Edhe falenderoj edhe publikun që më mbështeti sot.
Thjesht. Kaç. Inkurajojmë Rezartin, rockstarin e X-Factorit nga Elbasani, i cili nuk e dorëzua, erdhi përsëri këtu dhe mbriti netët finale. Turoj me të vërtet më të mira, tani së bashku do të çojmë një sfidë emocionuese midis Foxy Ladies dhe Inës, që nuk i ka ecur aq mbar me sa duket.